Besimtarët e krishterë ortodoks janë lutur në të premten e Zezë për më shumë paqe dhe dashuri mes njerëzve, më shumë besim tek Zoti e përkthim në rrugën e drejtë. E premtja e Zezë shënon ditën e kryqëzimit të Jezu Krishtit dhe vuajtjen e tij me kryqin mbi shpinë gjatë kalvarit për në vendin e kryqëzimit për të ringjallur më pas ditën e Pashkëve. E gjithë kjo javë, e quajtur ndryshe edhe java e madhe e Pashkëve, karakterizohet nga shërbesat e shumta që kryhen në një atmosferë të veçantë shpirtërore. Ajo vjen me një periudhë të gjatë kreshmimi dhe lutje. Edhe në Durrës, besimtarët ortodoks u mblodhën në kishën e apostull Pavlit dhe Shenastit për të dëgjuar shërbesën e shenjtë, por edhe për të kryer ritin e parakalimit me epitafin e Krishtit. Kjo është e premtja e Zezë, por njëkohësisht edhe e premtja e madhe. E Zezë, sepse në këtë ditë kujtohen pësimet e Jezu Krishtit, kamzhikët, fyerjet, shuplakat, kallamin me sfungjerin me ufull, goditjen me shtizë, kryqëzimin, vdekjen dhe vendosjen e Krishtit në varr. Pra shpesh na tregon ekstremin se ku mund të arrijë keqja, të cilën e vuajti personalisht Jezu Krishti. Gjithashtu kjo e premte quhet edhe e madhe, sepse këtë ngjarje shënon dashurinë e Perëndisë për qenien njerëzore. Është dashuri të cilën qenien njerëzore ka të vështirë ta kuptojë më tepër ta përjetojë, por jo të pamundur. Vendosja e Krishtit në varr, prej Nikodemit dhe Josifit nga Arimithea, është një ngjarje që nga besimtarët ortodoks shoqërohet me lutje dhe himne. Besimtarët shprehin falënderimin dhe lavdërimin ndaj Zotit Jezu Krisht, i cili shkoi në kryq dhe vdiq për të shpëtuar qenien njerëzore. Vendosja në varr e Jezu Krishtit është shtytje për besimtarët, pasi dashuria lidhet ngushtë me sakrificën dhe të dyja e çojnë njeriu drejt shpëtimit. Për besimtarët e krishterë ortodoks, kryqi dhe varri nuk janë dy simbole dhe vende, të cilat lidhen me ngjalljen e Krishtit, por këto dy simbole humbje dhe largimi me dhimbje nga bota kthehen në simbole fitore dhe largimi triumfal e gëzimi në mbretërinë e Perëndisë. Këtë përjetojnë besimtarët këtë të premte e prandaj me gëzim, himne dhe shpresë lavdërojnë Perëndin, nderojnë kryqin dhe epitafin e Krishtit, duke kryer homazhe dhe nderime në kishat dhe rrugët e qytetit.